as almas de pequeños grupitos republicanos son estas cicatrices que procesan a un piso cero y saludado. كلن بلارنا إيمان تقوية شن حلب على ضب برلمان كفدرال ككوميلجار كي الصومالية حرونت قلها الشعب كي قارك إسلامر كان وشير قدومي قدومي يا كوميلجار كي برلمان كحاج شكر الشيخ أحمد يا وحى وهالكاس وكم جعاب قدوميه هناك قابن أفر إيه طبعا حلبان كوا سوا قدقة قابن قابضة دور شذا قدومي يا عصب برلمان كصومالية الدباح حكاياها بارلمان كفدرال كوميلجار كي الصومالية محمود بره أي آخرية مقاعية ذا قد ديقاسي قبان قابضة دورشة ذا قدوميها عصب يضا يحبناها بارلمان كراكو دواقيد داس يحبناها سي ساعد كتاقيرين قد ديقا مقابضة دورشة ذا شير قدوم كعصب يقوى عوه رايا حاج شكري كشي أحمد وقدوميها وأركع فريا لما دلوه عبدالله حلبان عبدالله آذن علي شريتي سدح الدبان علي محمد نور حاج علي أفر مصطفى شيخ علي محمد شن أحمد ديني محمد لح عبد الرحمن كرمي حسي طلبو محمد آل وايل سديد علي عمر جيدي قروي سقال عبد اللطيف موسى نور سياري طبن عبدي علي حسن كويتون فديشي علي جامع نوية طبن عبد الناصر جارين عمر ستة ايتوان سين محمد عامر أفر ايتوان إبراهيم صالح ضيف الله شن ايتوان يوسف حير جمعاني وبالله التوفيق يديم لكم ايتوان سيكس طبعاتي وحا جوي نبدون كودا ماضي كلن كي حبناها بارلمان كفدرال كوميلجار كي الصومالية مان تكدعي حرونتا قلها الشعب كي قرن كالصومالية يدون اي حلبان نضو هذا الهيان روحا او نقريو قدوميها عصب اي بارلمان كفدرال كوميلجار كي الصومالية اولا بكر محمد تلفشيكا عالميكا يونيفرسال مقالة مقدشو يشيشيكا تطوفا مكاسيس تريسيس كتريسيس تلاقتون ناكي يقول وصباح سكوتيس هذا بيكانا بعد كلمة قالا وصباح يا تلاقتون كاس كوبي كاس كوبي كاس تلاقي تلاقوبي بريس كافي بريس كافي تلاقوبي كوبي شو موسيقى ناس كوكا كوكا سوسا سوتا تلاقوبي سياسة سيسيس كاتو توفا ما سوني بودا كي كلكون باتو توت تلاقين سيت ناكي تابو بيك سوتشتات بيك تبي ناسا باش ملا باش Për gruan, nuk mjafton të flitet një ditë në vit. Vlera e saj në shoqërinë tonë është e përditshme. Andaj, dhe çdo ditë duhet artikuluar pesha e saj në shoqëri. E kur vjen puna tek një shoqëri si e jona, gjykoj se biseda të karakterit vlerësues dhe emancipues ngelen një domosdoshmëri. Andaj ndalojmë sot në një bisedë me zonjën Irsa Ruçi për të theksuar se si ka ndikuar në shoqëri rritja e rolit të gruas në vendimarrje. Në fakt ka ndodhur një përthyerje dhe shumë e bukur, në fakt ndoshta duhet ndodhte më herët, por më mirë vonë se sa kur. Kështu që femra e ka veshur me një lloj mirësie pak më tepër. Unë nuk jam nga natyra feministe as pak. Nuk më pëlqen të luftoj për të drejtat e grave sepse i konsideroj të drejtat të mirëqëna, pra i marr të mirëqëna burrin dhe gruan në standarde të barabarta. Dhe nuk besoj se ka nevojë për një luftë. Pra, gruaja e merr atë që do në momentin që do, gjithmonë ka vullnetin. Ajo që mua në fakt më ka shqetësuar ose më saktë më ka bërë të reflektoj është mënyra se si trajtohet femra. Pra, si është trajtuar në mentalitetin tonë. Nga këtu pastaj mund të nisë mënyra se si ajo ka evoluar emancipimi i saj dhe se si jemi në ditët e sotme.
para se të takoheshim bashkë, po lexoja fatkeqësisht një lajm të hidhur që një vajzë 28 vjeçare ishte goditur me thikë nga bashkëshorti I saj. Normalisht nuk mund të lihet pa përmendur ky detaj, do të thotë që femra ka nevojë për kujdesin brenda familjes mbi të gjitha. Ajo brishtësia që ne I themi nuk është brishtësi në vendimarrje, është brishtësi në natyrën e saj që është plotësisht emocionale dhe ka nevojë të vishet me dashurinë. Këtë dashuri duhet ta gjejë që tek familja, pra burimi duhet të jetë familja, duhet të jetë njeriu që kanë krah, që ka marrë përsipër ta mbështesë dhe edhe të shkojë një jetë me të. Ajo që unë vëre dhe që më shqetëson aktualisht në ditët e sotme, është një realitet shumë I hidhur që shikoj. Pra jetojmë duket sikur jetojmë në një botë virtuale, ku përtej kamerave gjithçka duket e bukur me drita, edhe kjo I ka bërë edhe familjen të tronditë pak themelet. Do të thotë, shikoj shumë komente meshkujsh, burrash të maduar në moshë, të cilët shkruajnë, komentojnë tek femrat të ndryshme në profilet e tyre, I shprehin gjithë ato komplimentet, por ka një dozë erotizmi që do të thotë se e shikojnë atë bukurinë ose e kërkojnë e shikojnë perfeksionin përtej ekranit, ndërkohë që duhet ta shikojnë tek dera e shtëpisë. Pra, hyr brenda sot në shtëpi, mbasi vjen nga puna, harroje lodhjen tënde dhe mendo për lodhjen që ka bashkëshortja ndërsa po të pret aty tek dera. Hiqja përparsen, hiqja thikën, pirunin, çfarë ka në duar, enët e kuzhinës, lejoje që të jetë e bukur dhe tregoja se sa vlerë ka për ty dhe do e shikosh pastaj se si do të rrëzullojë ajo prej bukurisë dhe do e shikosh se nuk do të mahnitesh nga asnjë femër që është përtej ekranit, por do besosh se ajo grua që ke në krah është më e bukur në botë. Kështu që kështu ka për të ndodhur në qoftë se jep vlerë. Pra I jep vlerë bashkëshortes dhe ajo grua do të rilind. Unë jam shumë e sigurt për këtë që ajo do të marrë frenat e jetës në dorë me më tepër siguri nëse ka në kran njëri që e mbështet dhe e motivon, I tregon se sa shumë vlen. Për këtë kemi nevojë, pastaj pushtojmë botën, pra femra pushtojmë botën nëse ka një dorë të ngrohtë që I ribisup. Ndërsa, unë do të thosha diçka dhe në fakt për këtë jam shumë e ndërgjeshme. Një femër që merr përsipër të bëhet nën, ka marrë vendimarrjen më të madhe në jetë. Pra ka hedhur një hap aq të sigurt, sa që I jep një rol në shoqëri që është I pazëvendësueshëm. Një nën e cila ka marrë përsipër të edukoj një fëmijë dhe ta çojë përpara në jetë, ka vënë investimin më të madh në jetë. Dhe kur është aftë që të menaxhojë këtë marrëdhënie, kur është aftë që të rrisë një fëmijë dhe ta bëjë të gatshëm për të dalë në shoqëri, për të qenë një njeri aktiv, atëherë ajo nuk mund të flasim më për emancipim. Ajo ka emancipuar gjithë shoqërinë, I ka treguar kufin të vërtet botës. Në fakt historia ndër dekada na ka sjell panorama të grave të suksesit të ndryshme, si kundër ka histori jo të sukseshme, apo histori dhe drama sociale, ka dhe histori suksesi. Cila është panorama që ne shohim sot për te kamerave në përditshmëri? Unë do të thosha diçka, shikoj që ka shpesh kritika, për shembull, se ne fokusohemi shumë në jetën publike të gruas dhe jetën publike e dominon gjithmonë politika. Dhe shikojmë femrat të cilat janë në politikë dhe ka shpesh kritika, u mashkullizua, u burrërua, duhet të jetë më e brisht, më delikate. Unë besoj se është diçka tjetër. Erving Goffman thoshte që njeriu përdor një maskë, pra jeta e përditshme është si një teatër ku ti të duhet her pas herë të përshtatesh në rolet e tua. Pra një femër nuk është një lloj në raportin me bashkëshortin që është gruaja e tij, në raport me fëmijët që është nëna, në raport me shoqërinë që është një mike, në raport me profesionalizmin e saj që është një profesioniste. Pra sa ti duhet të përdor në thonjza, sepse nuk dua ta përdor në burim të negativ këtë fjalë, i duhet të vendos një mask. Pra është një mask që secili prej nesh e ka në raport me tjetrin kur jemi pjesë e një shoqërie. Kështu që mua nuk më shqetëson fakti që femra shikohet sikur po nëse I jepet një rol aktiv po burrohet. Jo, s'është e thënë. Pra femra është e suksesshme, kur është e suksesshme, ajo I pasqyron realitetin me të cilën ka marr pjesë. Pra nëse në politika jonë është e dhunshme, ajo pasqyron atë realitet, por nuk do të thotë që ka ndryshuar thelbi I saj. Ka ndryshuar maska që ajo ka vendosur për t'u përshtatur profilit, atij profesioni, që do të thotë se
i duhet të gjejë një balancë për veten. Mm-hmm. Kështu që ajo që unë vërej është ka goxha më tepër femra të cilat janë të suksesshme, duke nisur që nga auditoret. Pra që në auditore numrin më të lartë të studentëve dhe të studentëve të ekselencës e zën pikërisht femrat. Janë vajzat ato të cilat janë më aktive, më produktive në fund mm-hmm. dhe më të vullnetshme. Që do të thot pastaj se edhe vendet e punës nivele shumë të larta drejtuese aktualisht sot pjesa më e madhe e administratës publike në nivelin e lartë drejtues janë pozicione të cilat drejtohen nga femrat. Nuk di të them, pra nuk dua të them që e kanë bërë gratë më mirë punën se sa mund ta bënin meshkujt. Ajo që dua, domethënë, të evidentoj duke qenë se kam qenë vetë në nivele të tilla, do të thotë që ka më shumë djeshmëri e para dhe më tepër vullnet për ta çuar punën. Pra, një femër stepet shumë në qoftë se i duhet të mendoj stepet përpara korrupsionit, stepet përpara një dore që i vjen e fuqishme nga pas. Pra, ruan integritetin disa dekada kur femra përkufizohej si një tepric më tepër në shtëpi, e cila ka qëllimin thjesht të mbashtrohet, pra të shtoj numrin e popullatës, të kalosh nga ky perceptim në një tjetër realitet kur femra ka të gjithë të drejtat, pra gëzon të gjithë të drejtat e barabarta dhe ka po kaq detyrime në shoqëri, ka po kaq angazhime sa pjesa mashkullore është shumë, domethënë është një kapërcitje shumë dukshme, vjetre, shumë lehtë. Kështu që unë uroj që ardhmja të jetë edhe më e bukur, pra edhe më frymëzuese. Jo duke qenë feministe, nuk më pëlqen kjo fjalë, më lën një shije shumë të hidhur në kuptimin që i brenda mentalitetit ton i bie që ne ta pranojmë që kemi një dobësi dhe pastaj po e kërkojmë këtë të drejtë. Jo, unë e marrë të mirë qënë që e drejta është, kështu që femrat duhet të luftojnë me veten. Pra, tani që kanë luftuar me realitetin dhe kanë fituar atë realitet, tani duhet të luftojnë me veten, për të qënë të pavarura. Ndoshta, dobësia me madhe që i shohë femrave shqiptare është pavarësia. Kërkojnë gjithmonë të ke një krah, kërkojnë gjithmonë të ke një supë. Ndonjëherë, domethënë kjo është gjithmonë pozitive, por i duhet shpesh të luftojnë edhe me veten dhe të ecin vetë përpara. Kjo do të ishte ajo që do t'i hapte pastaj shumë porta suksesi në vazhdim, të cilat do i meritonte vetë. Pra të jesh e pavarur sot është një sfidë për femrën, por gjithashtu është një çelës i cili i dhuron më pas suksesin të sigurt. Domethënë një femër që mundohet edhe e fiton pavarësinë e vet me shumë mundime, me shumë sprovash, ajo tregon që ditë të jetë një qytetare e denjë. Dhe unë kam bindjen që bisedat të këtij karakteri ndihmojnë gjithmonë edhe dikë që është ende në dilemë për të gjetur forcën brenda vetes. Dhe besoj fort që në këto vite po rriten fëmijë të cilët e marrin të mirë që në të drejtën njerëzore pavarësisht gjinisë. Mua më vjen mirë që teksa shikoj shpesh që gjinia mashkullore e ngre në pjedestal. Paraj sa fillon në këmbët e nënës tënde, thoshte profeti Muhammed, kështu që ajo që duhet të përçojmë pak më tepër është që nëna të mësojë djemve se si ta shikojnë po këtë parajsë në këmbët e bashkëshorteve të tyre, në këmbët e mikeshave të tyre, jo për përulje, jo për të treguar dobësi, por për të treguar madhështinë njerëzore, e cila flet brenda secilit prej nesh dhe ka momente kur është e nevojshme të shpërthejë, të dalë në sipërfaqe. Kjo do e bënte shumë të bukur shoqërinë tonë, pra një shoqëri e cila jeton në mënyrë të barabartë. Ndonjëherë femra duhet të shmangë frikën tek vetja. Një fëmijë që rritet prej nënash të lumtura do të jetë një qytetar shumë i denjë të nesërme, kështu që unë besoj se ja vlen investimi tek femrat. Pra ja vlen që ne të hedhim shikimin tek gjinia femërore për t'i dhënë edhe më tepër fuqi. Nëse flasim për vendimarrjen, është e vërtet që femrat sot janë shumë tepër aktive, kërkojnë të drejtën e tyre, e gjejnë ato të drejtë gjithmonë, i duhet që tashmë të ta legjitimojnë atë, pra mos ta marrin si të mirëqen që unë e fitova, por ta marrin si një sfidë të përbashkët që ne fituam, sepse gjinia femërore gjithmonë do ta bëjë më të bukur shoqërinë. Pra një grua që është e bukur është si një lule që çel mes barrit, por që
nëse bashkohen shumë lule bashkë, atëherë bën një kopësht parajse. Kështu që unë besoj që femra është pikërisht ajo lulja, që ka nevojë të ujitet, që është aty, pra çel edhe në mes të dimrit, por që jeja jep jeshin shumë nëse bëhet një kopësht I bukur. Jam shumë dakord dhe të falenderoj që ndave të gjithë të optik në parfum. Unë të falenderoj për ftesën dhe që u ndalëm te ky diskutim. Ka shumë nevojë sepse ne flasim për femrën sikur të për femrën që ndodh për te kamerave, për edhe çfarë ndodh për te kamerave dhe shikojmë atë realitetin e bukur. Duhet që ta përshtasim në përditshmërinë tonë. Pra duhet që t'u japim zë dhe atyre femrave të cilat ju mungon zëri, por as vullneti jo dhe as forca brenda tyre jo. Kështu që faleminderit dhe uroj që të jeni sa më të shpeshtë ato tematika. Edhe gjithashtu uroj të njëjtën që faleminderit juve.